Nën organizimin e shoqatës për kulturë, sport dhe art, Artal mbrëm në Titov është mbajtur një koncert i muzikës klasike, ku kanë marrë pjesë Shkëlzen Pajaziti, violin, Anastasia Volcevaska, Pjetër Guralumi, violoncello, si dhe pianistja Elita Ibrahimi. Ky koncert i muzikës klasike është përkrahur nga ana e Komunës së Titovës si dhe Universitetit Shtetëror të Titovës. Ne biseduam dhe ram dakord që të bëjmë një koncert, do të thënë me muzikë klasike, në të cilin koncert morën pjesë instrumentist themi të mëdhej të skenës muzikore shqiptare, siç është profesor Pjetër Guralumi nga Tirana dhe Etrita Ibrahimi që në vjen sot nga Roma. Si që theksoj edhe profesori Pjetri më herët, Etrita Ibrahimi është vajza e Fejmi Ibrahimi të kompozitorit të madhë dhe të njohur shqiptar. Është një knajsi veçantë që edhe sot paraqitemi para publikut me një repertor ambicioz, themi qoftë Beethoveni që luajti Shkëlzeni, por nga ana tjetër Brahmsi apo Thomasi Maku, edhe Haydnin në fund pastaj një trio e përbashkët. Thomasi Maku është një autor shqiptar i cili është imponuar themi skenës globale të avangardës muzikore, duke qenë një nga kompozitorët më të luajtur në gjithë rruzullin, nga autorët shqiptar po flasim se për qenë korrekt edhe të sakt, por nga ana tjetër është fitues, duke qenë një shqiptar, është fitues i çmimit kompozitor më i mirë në Britani në vitin 2012.